Përgjithësimi i kurrikulave të lëndëve në vendin tonë sipas reformës së re nuk përfshin matematikën dhe gjuhën shqipe. Si dy lëndët bazë në gjimnaze, ekspertët ngren alarmin për pasojat që kanë filluar tashmë të ndihen. Neve kurrikulën e re e kemi prej nga 2014, kemi një kurrikul të re, por gjuha shqipe dhe matematika ka një diferencë. Nëse gjuha shqipe është një kurrikul e bazuar në vendin tonë, në kontekstin tonë, matematika është një kurrikul e përkthyer nga Anglia. Dhe nuk bazohet as pak në kontekstin tonë dhe ky është problematika më e madhe. Është një lëndë që ka nevojë absolutisht për rishikim, nëse duam të kemi breza të ardhshëm të orientuar nga shkencat. Ekspertët thonë se mënyra e mësimeve po ndikon në zhvillimin e nxënësve. Kjo gjë u vuren në dhënat e fundit nga testi i PISA-s, të mbledhura nga testi i zhvilluar në vitin 2022, i cili rëndit 15 vjeçar shqiptar të fundit në botë sa i takon aftësisë për të menduar në mënyrë krijuese. Një fëmijë që nuk bën asnjëherë, nuk vën në pikpyetje atë çfarë i themi në klasë, atë çfarë i themi në shkollë, atë çka kanë të shkruar librat, kjo na tregon që nesër pas nesër kur këta fëmijë do jenë në vendin e punës, nuk do jenë në gjendje të japin përgjigje problemeve që mund të dalin. Fëmijët të nxiten të mendojnë ndryshe. Neve u tha ti ku do jetë që nga klasa e parë, çka do të thotë duhet bëjmë shumë kujdes që sa do na ndikojë kjo krijtarin. Përgjigjet e provimit të gjuhës së huaj të maturës së vitit 2023, por dhe të këtij viti 2024, ishin një tjetër tregues mbi njohuritë e të rinjve në Shqipëri. Për ata është një gjuhë më e lehtë sepse komunikimet online, komunikimi virtual, rrjetet sociale, ekrani, teknologjia, çdo gjë ndodh në anglisht. Domethënë bota e tyre është rrethuar nga një botë që flet anglisht. Nëse në anglisht matet kuptimi i tekstit të lexuar, në gjuhën shqipe maten shumë gjëra që lidhen edhe me gramatikën, lidhen me të kuptuarin e thelluar të informacionit, gjë që ne e dimë tashmë që nxënësit tanë kanë vështirësi të shumta. Në provimin e gjuhës së huaj, 952 maturant u vlerësuan me notën 4, ndërsa 119 maturant arritën të marrin notën maksimale 10, duke rezultuar ekselent. Kaluashmëria në këtë provim ishte 96.42%, ndërsa nota mesatare ishte 7.28.